Leximi nga Eksodi, kapitulli 19, vargjet 10-19. Atëherë Zoti i tha Mojsiut: "Shko tek populli, shenjtëroja atë sot dhe nesër, dhe bëj që të lajë rrobat, dhe të jenë gati për ditën e tretë, sepse ditën e tretë Zoti do të zbresë mbi malin e Sinajit para syve të tërë popullit. Ti do të përcaktosh rreth e qarë kufi për popullin, e do të thuash: ruhuni se ngjiteni në mal ose prekni skajet e tij. Kushdo që do të prek malin do të dënohet me vdekje. Asnjë dorë nuk do ta prek, por do të vritet me gur ose do të shpohet me shigjet. Qoftë njeri ose kafsh, nuk do të mbetet gjallë. Kur briri të dëgjohet shtruar, atëherë të ngjiten mbi mal." Kështu Mojsiu zbriti nga mali drejt popullit, shenjtëroi popullin dhe ata i lanë rrobat e tyre. Pastaj i tha popullit: "Bëhuni gati brenda 3 ditëve, mos ju afroni grave. Ditën e tretë, sa u bë mëngjes, pati bubullima dhe vetëtima. Mbi mal doli një re e dendur dhe u dëgjua një zë shumë i fortë borie, dhe tër populli që ishte në kamp u drodh." Pastaj Mojsiu e nxorri popullin nga kampi për ta çuar përballë Perëndisë, dhe ata qëndruan në këmbët e malit. Mali i Sinajit ishte bërë tym, sepse Zoti kishte zbritur mbi të në zjarr. Tymi i tij ngrihej si tymi i një rufeje, dhe tër mali dridhej fort. Ndërsa zëri i Boris po bëhej gjithnjë më i fort, Mojsiu fliste dhe Perëndia i përgjigjej me një zë gjëmueth. Leximi nga libri i Jovit, kapitulli 38, vargjet 1 deri në vargu 21 dhe kapitulli 42, vargjet 1-5. Atëherë Zoti u përgjigj Jovit në mes të fortunës dhe i tha: "Kush është ai që e rreson planin tim me fjalë që nuk kanë kuptim? Mirë pra, ngjishe brezin si një trim. Unë do të pyes e ti do të më përgjigjesh. Ku ishe kur unë hidhja themelet e tokës? Thuaje në rast se ke ajë zgjuarsi. Kush ka vendosur për masat e saj? Në rast se e di. Ose kush ka vënë mbi të litar për ta matur? Ku janë vendosur themelet e saj? Ose kush ja vuri gurin qoshes? Kur yjet e mëngjesit këndonin të gjithë së bashku dhe tër bitë e Perëndisë lëshonin britma gëzimi? Kush e mbylli me porta detin kur shpërtheu duke dalë nga gjiri i nënës? Kur i dha shëret për rroba dhe terrin për pelena? Kur i caktova një kufi dhe i vendosa shufra hekuri dhe porta dhe thash: ti do të arrish deri këtu, por jo më tutje. Këtu do të ndalen valët e tua krenare. Që kurse ti jeton, a ke dhënë urdhra në mëngjes ose i ke treguar vendin agimit që ai të kap skajet e tokës dhe të trondit njerëzit e këqi? Ndëron trajt si argjila në mvul dhe skuqet si një veshje. Njerëzve të këqinj u mohohet drita dhe krahu i ngritur u coptohet. A ke arritur vall deri në burimet e detit, ose a ke vajtur vall në kërkim të thellësive të humnerës? Te janë treguar portat e vdekjes, apo ke par vall portat e hijes së vdekjes? A e ke vënë re gjërsin e tokës? Thuaje në rast se i di të gjitha këto. Ku është rruga që të çon në banesën e dritës? Dhe terri, ku është vendi i tij që ti të mund t'i çosh në vendin e tij dhe të mund të njohësh tigjet që të çojnë në shtëpinë e tij? Ti e di, sepse atëherë kishe lindur dhe numri i ditëve të tua është i madh." Atëherë Jobi u përgjigj Zotit dhe tha: "E pranoj që mund të bësh gjithçka dhe që asnjë nga planet e tua nuk mund të pengohet. Kush është ai që pa pasur gjykim rrëson mendjen tënde? Prandaj thash gjëra që nuk i kuptoja, gjëra shumë të larta për mua që nuk i njija. Dëgjom pra dhe unë do të flas. Unë do të bëj pyetje e ti do të më përgjigjesh. Veshi im kishte dëgjuar të flitej për ty, por tani syri im të sheh." Leximi nga profecia e Isais, kapitulli 50, vargjet 4-11. Zoti më ka dhënë gjuhën e dishepujve që të mund të mbaj me fjalë të lodhurin. A i më zgjon çdo mëngjes, zgjon veshin tim, që unë të dëgjoj si veprojnë dishepujt. Zoti më ka hapur veshin dhe unë nuk kam qënë rebel, as jam të requr prapa.
i paraqita kurizin tim atij që më rrihte dhe faqet e mia atij që më shkulte mjekrën. Nuk ia fsheja fytyrën time poshtërimit dhe të poshtyrave, por Zoti, Zoti më ka ndihmuar, prandaj nuk qesh hutuar. Për këtë arsye e bëra fytyrën time si një strall edhe e di që nuk do të turpërohem. Është afër ai që më justifikon. Kush do të më kundërshtoj mua? Le të paraqitemi bashk. Kush është kundërshtari im? Le të më afrohet mua. Ja, Zoti, Zoti do të më ndihmoj. Kush është ai që do të më dënoj? Ja, të gjithë ata do të konsumohen si një palë rroba, tenja do t'i brej. Kush prej jush ka frikë nga Zoti dhe dëgjon zërin e shërbëtorit të tij? Kush ecën në terr pas një dritë, le të ketë besim në emrin e Zotit dhe të mbështetet tek Perëndia i tij. Ja, ju të gjithë që ndizni një zjarr, që rrethoheni me ura zjarri, shkoni në flakët e zjarrit tuaj dhe midis urave që keni ndezur. Nga dora ime do të keni këtë, ju do të lëngoni në vuajtje. Leximi nga Apostulli i ditës, letra e parë e Shën Pavli drejtuar Korinthianve, kapitulli 11, vargjet 23-32. Vëlezër, unë mora prej Zotit atë që edhe ju a dhash, se Zoti i sua të natë që ju dorëzua atyre që e kryqëzuan, mori bukë, edhe si falenderoj e theu dhe i tha, merë një hani, ky është trupi im që thyet për ju, këtë bëjeni për kujtimin tim. Gjithashtu edhe kupën, pasi hëngri dark, duke thënë, kjo kupë është dhjata e re në gjakun tim, këtë bëjeni sa herë të pini për kujtimin tim. Sepse sa herë të hani këtë bukë dhe të pini këtë kupë, rrëfeni vdekjen e Zotit deri në ato kohë që të vi. Prandaj ai që të haj këtë bukë ose të pi kupën e Zotit padënjësisht, do të jetë fajtori i trupit dhe i gjakut të Krishtit. Njeriu pra le të provoj veten e tij, e kështu le të haj nga ajo bukë dhe le të pi nga ajo kupë. Sa ai që haj e pi padënjësisht, haj e pi dënim për veten e tij, sepse nuk dallon trupin e Zotit. Prandaj ka në mes tuaj shumë të dobët dhe të sëmur dhe vdesin mjaft veta, sepse po të dallonin veten ton, nuk do të gjykoheshim, po kur gjykohemi ndreqemi prej Zotit që të mos dënohemi bashkë me botën. Leximi nga Ungjilli i ditës. Mateu kapitulli 26, vargjet 1-20. Ungjilli sipas Joanit kapitulli 13, vargjet 3-17. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 26, vargjet 21-39. Ungjilli sipas Lukajt, kapitulli 22, vargjet 43-44. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 26, vargjet 40 deri në kapitullin 27, vargu 2. U tha Zoti nxënësve të tij: "E dini se pas dy ditësh është Pashka dhe biri i njeriu dorëzohet për t'u kryqëzuar." Atëherë u mblodhën kryepriftërinë dhe shkruesit dhe pleqtë e popullit në avllinë e kryepriftit që quhej Kajafa, edhe bën këshill që ta zënë njësojnë me mashtrim dhe ta vrasin. Edhe thonin, jo të kremten, që të mos bëhet razirë në popull. Edhe kur ishte Jisui në Betani në shtëpinë e Simon Lebrozit, erdhi pranë tij një grua që kishte një alabastër me vajere shumë të shtrenjtë dhe e derdhi mbi kryet e tij, ndërsa ishte duke ndenjur në mësall. Edhe nxënësit e tij kur pan u zemëruan dhe than: "Pse tu humbas kjo gjë? Sepse ky vajere mund të shitej me shumë vlerë e tu jepet të varfërve." Edhe Jisui si kuptoi u tha atyre: "Pse e mundoni këtë grua? Sepse kjo bëri punë të mirë tek unë. Sepse të varfrit i keni për herë me veten tuaj, po mua nuk më keni për herë. Sepse kjo kur derdhi këtë vajere mbi trupin tim, e bëri këtë për futjen time në varr. Me të vërtetë po ju them juve, kudo që të predikohet ky ungjill në gjithë botën, do të flitet edhe çpun bëri kjo që të mbahet mend." Atëherë një nga të 12-et, ai që quhej Judi Iskarioti, shkoi te kryepriftërinë dhe i tha: "Çdo të më jepni që dhe unë t'ja o dorëzoj juve atë." Edhe ata i dhan 30 monedhë argjendi, edhe që atëherë kërkonte kohën e duhur ta dorëzonte. Edhe të parën ditë të pabrumëtave, nxënësit erdhën pranë Jisuit dhe i than: "Ku do të bëjmë gati për ty të hash Pashkën?"
edhe ai i tha, shkoni në qytet tek filani dhe i thoni, mësuesi thot, koha ime është afër, do të bëj pashkën tek ti bashk me nxënësit e mi. Edhe nxënësit bën si që porositi Jisui dhe bën gati pashkën. Edhe kur u ngrys, ishte duke ndenjur në mësallë bashkë me të 12-et. Jisui duke ditur se Ati ja ka dhënë në duar të gjitha dhe se nga Perëndia doli dhe tek Perëndia shkon, ngrihet nga darka dhe zhvesh rrobat e tij. Mori një polhur liri dhe ngjeshi veten e tij. Pastaj vë ujë në legen dhe zurit u laj këmbën nxënësve dhe t'u afshi me polhurën e lirt me të cilën ishte ngjeshur. Vjen pra tek Simon Pietri dhe i thot, Zot, ti më lan këmbët? Jisui u përgjigj dhe i tha, atë që bëj unë ti nuk e di tani, por do ta njohësh pastaj. Pietri i thot, nuk do të më lash këmbët për gjithjetën. Jisui u përgjigj, në mos t'i lafsha nuk e pjesë me mua. Simon Pietri i thot, Zot, jo këmbët e mia vetëm, po edhe duart, edhe kryet. Jisui i thot, a i që është i larë s'ka nevoj vetëm të laj këmbët, por është i tëri i pastruar, dhe ju jeni të pastruar, por jo të gjithë, sepse e dinte atë që do të tradhëtonte, prandaj tha, nuk jeni të gjithë të pastruar. Pasi u lau pra atyre këmbët dhe mori rrobat e ti, ndenjë përsëri dhe u tha atyre, e dinit që u bëra juve? Ju më thërisni, mësues dhe Zot, dhe mirë thoni, sepse jam. Nëse ju lavar pra juve këmbët, unë Zoti dhe mësuesi, dhe ju duhet i lani këmbët njëri tjetrit, sepse ju la shëmbull juve që të bëni dhe ju si që u bëra unë juve. Me të vërtet po ju them juve, se shërbëtori nuk është më i madhë se i Zoti, as i dërguari më i madhë se ai që e ka dërguar. Nëse i dini këto, jeni të lumtur në i bëni. Edhe ndërsa ata ishin duke ngrënë tha, me të vërtet po ju them juve, se një nga ju do të më tradhëtoj. Edhe ata u hidhëruan fort, dhe zunë t'i thonë gjithë se cilit nga ata, Zot, mos jam unë? Edhe a ju përgjigj dhe tha, a i që futi dorën në kup bashkë me mua, ky do të më dorëzoj. I biri njëri u tikën si që shkruar për të, por mjera i njëri me antë të cili dorëzohet i biri njëriut, do të ishte mirë për atë njëri të mos kishte lindur. Edhe Juda, a i që e trathoj, u përgjigj dhe tha, mos jam unë rabi? I thot ati, ti po thua. Edhe ndërsa ata ishin duke ngrën, Jisui mori bukën dhe si e bekoi, e theu dhe u adha nxënësve dhe tha, merrni hani, ky është trupi im. Edhe mori potirin dhe si falenderoj u adha atyre duke thënë, pini të gjithë prej këtij, sepse ky është gjaku im i dhjatës së re, që derdhet për shumë vetë dhe për ndjesën e mëkateve. Edhe po ju them juve se nuk kam për të pirë që tani e tutje nga kjo pemë që pjell hardhia, deri në atë ditë kur ta pi të re bashkë me ju në mbretërinë e atit tim. Edhe si psalën, dolën në malin e ullinjve. Atëherë Jisui u thot atyre, të gjithë ju do të skandalizojni për mua këtë natë, sepse është shkruar, do të godas bariun dhe dhemët e tufës do të shpërndahen. Edhe pasi të ngjallem unë, do të shkoj për para jush në Galile. Edhe Pietri u përgjigj dhe i tha, edhe në u skandalizofshin të gjithë për ty, unë nuk do të skandalizohem kur. Jisui i tha, me të vërtet po të them, se këtë natë, para se të këndoj këndezi, tri herë do të më mohosh. Pietri i thot, edhe në u dash të vdesë unë bashkë me ty, nuk do të mohoj. Kështu than dhe gjithë nxënësit. Atëherë Jisui vjen bashkë me ata në një fshat që quhet Gjethsemani, dhe u thot nxënësve, rrini aty derisa të shkoj e të falem atje. Edhe mori me vete Pietrin dhe të dy bijtë e Zebedeut, e zuri të hidhërohet e t'i vijë rënd. Atëherë u thot atyre, shpirti im është i hidhëruar deri në vdekje, qëndroni këtu dhe rrini zgjuar bashkë me mua. Edhe si shkoj pagës mëtej, rambi fytyrën e ti përmbys duke u falur e duke thënë, ati im, në qofë se mundet, le të hiqet prej meje kjo kupë, por jo si dua unë, po si të duash ti. Edhe ju duk një ëngjël për qielli duke i dhënë fuqi ati.
edhe si erdhi në agoni, falej më tepër. Djersa e ti, u bë si të ngrira pika zgjaku duke rënë mbi dhe. Edhe vjen tek nxënësit e i gjen ata duke fjetur dhe i thot Pietrit, kështu nuk mund të rini zgjuar një orë bashkë me mua? Rini zgjuar dhe faluni, që të mos hyni në ngasje, sepse shpirti është i gatshëm, po mishi është i pafuqishëm. Prap për së dyti shkoj dhe u fal duke thënë, ati im, në qovë se nuk mund të hiqet prej meje kjo kup, që të mos e pia të, le të bëhet vullneti ytë. Edhe erdi dhe i gjeti për sëri duke fjetur, sepse sytë e tyre ishin të rënduar. Edhe si i la ata, shkoj për sëri dhe u fal për së treti duke thënë, po ato fjalë. Atëherë vjen tek nxënësit e ti dhe u thot atyre, flini pra dhe prehuni, ja te ku afrua ora, dhe biri njeriu të jepet në duar fajtorësh, ngrihuni le të shkojmë, ja te ku afrua ai që do të më dorëzoj. Edhe ndërsa ai ishte duke folur, ja te ke erdhi Juda, një nga të 12-et, dhe bashkë me të erdhen shumë njerëz me thika e me dru nga ana e kryepriftërinjve dhe pleqjve të popullit. Edhe ai që e dorëzonte atë, u dha atyre shenjë duke thënë, ai që do të puthun, ai është, zëreni. Edhe për një herë erdhi pranë Jesuit dhe i tha, gëzohu rabi, dhe e puthi. Edhe Jesuit i tha, mik, përse erdhe? Atëherë u afruan dhe vun duart mbi Jesuin dhe e zdhun. Edhe ja një nga ata që ishte bashkë me Jesuin, zjati dorën, e nxori thikën e tij dhe i ra shërbëtorit të kryepriftit dhe i preu veshin. Atëherë Jesui i thot atij, "Ktheje thikën tënde në vendin e saj, sepse të gjithë ata që vendor mbi thik, prej thike do të humbasin. Apo të duket se nuk mund t'i lutem tani atit tim dhe të më nxjerr përpara më tepër se 12 legjone ëngjësh? Si do të plotësohen pra shkrimet se kështu duhet të bëhet?" Në atë orë, Jesui u tha turmave, si mbi një kusar keni dal, me thika e me dru të mëzini, për ditë rria të kjo duke ju mësuar në tempull dhe nuk mëzut, po gjithë kjo u bë që të plotësohen shkrimet e profetve. Atëherë gjithë nxënësit e lanë dhe ikën. Edhe ata si zunë Jesuin e prunë të Kajafa kryeprifti, atje ku ishin mbledhur shkruesit dhe pleqt. Po Pietri shkoi prapa për së largu, deri në avllinë e kryepriftit, dhe si hyri brënda, rinte bashkë me shërbëtorët që të shihte fundin. Edhe kryepriftërinë dhe pleqt dhe gjithë kuvendi, kërkonin dëshmi të rreme kundër Jesuit që ta vrisnin atë, po nuk gjetën. Edhe ndonë se erdhen shumë dëshmitar të rrem, nuk gjetën. Po pastaj, erdhen dy dëshmitar të rrem dhe thanë, ky tha, mund të prish tempullin e Perëndis për 3 ditë e ta ndërtoj atë. Dhe kryeprifti u ngrit dhe tha, fare nuk përgjigjesh, ç'dëshmojnë këta kundër teje? Po Jesui nuk bënte zë. Edhe kryeprifti u përgjigj dhe i tha, të vënë në bej për Perëndin e gjallë, që të na thuash në jeti Krishti, biri Perëndis. Jesui i thot ati, ti po thua, por unë po ju them juve, që tani e tutje do të shihni një birin e njeriu duke ndenjur në anë të djathtë të fuqisë e duke ardhur mbi rrejt e qiellit. Atëherë kryeprifti çori rrobat e tij duke thënë, blasfemoj, ç'nevoj kemi më për dëshmitar? Ja tani tek e dëgjuat blasfeminë e tij, si ju duket juve? Dhe ata u përgjigjen dhe thanë, është fajtor për vdekje. Atëherë e pështyn atë ndër sy dhe i ran me grusht. Dhe të tjerë i ran me shuplaka duke thënë, profetizona o Krisht, cili nga ne të ra? Edhe Pietri rinte për jashta në avli dhe i erdhi pranë një shërbëtore duke thënë, edhe ti ishe bashkë me Jesu Galileasin? Po ai e mohoi përpara të gjithëve duke thënë, nuk e di se ç'thua. Edhe kur ai doli në derë të avlis e pa atë një tjetër dhe u thot atyre që ishin atje, edhe ky ishte bashkë me Jesu Nazaretasin. Edhe përsëri e mohoi me be se nuk e njoh njerin. Edhe pas pak erdhën pranë atij ata që ishin duke ndenjur dhe i than Pietrit, me të vërtet edhe ti je nga ata, sepse të folurit tën tregon për ty. Atëherë zuri të mallkoi e të bëj be se nuk e njoh atë njeri. Dhe për një herë këndoi këndezi,
Atëherë i ra ndërmon Pietrit fjala i Isuit që i pati thënë, se para se të këndoj këndezi, tri herë do të më mohosh, dhe doli jashtë dhe qau hidhur. Edhe si u gdhi, gjithë krye priftërinë dhe pleshtë e popullit, dhane morën këshill kundër Isuit që ta vrasin. Edhe si e lidhen, e çuan dhe e dhanë në duart e Pontit Pilatit, qeveritarit.